bëhen publike dhe detajet e operacionit antidrog në Vlorë, ku sekuestruan rreth 1600 kg kanabis sativa. Sipas informacioneve zyrtare, është finalizuar me sukses operacioni Eclipse 2014, ku si rezultati të cilit falë mbështetjes së njësive të lëvizshme territoriale për kufirin dhe migracionin Delta Force në zonën e hidrovorit në fshatin Arkeni është sekuestruar një sasi për 1 tonë 600 kg lëndë narkotike e llojit kanabis sativa, e cila ndodhe brenda një automjeti tip furgon Mercedes-Benz me targa AA507BU, që ishte braktisur në brendësi të pyllit. Gjatë veprimeve operacionale të kryera gjatë gjithë orëve të natës, është bërë mundur që në afërsi të vendit ku është gjetur lënda narkotike të kapet një automjet tip Nissan Patrol pa targa, brenda të cilit ndodheshin 15 bidona me lëndë djegëse, një automjet bujësor tip Ford që mendohet se shërbente për të transportuar mjetin lundrues nga toka në det, dhe kapja dhe arrestimi në flagrancë i drejtuesit të këtij të fundit. Ai është shtetasi Thanas Kristo Golemi, 50 vjeç, banues në fshatin Gjyherie Vlorë, si dhe janë shpallur në kërkim disa persona identitetit të cilve nuk bëhet i ditur për arsye hetimi. Nga verifikimet e kryera ka rezultuar se targat e mjetit të braktisur, ku gjend lënda narkotike, janë vjedhur në qytetin e Gjirokastrës nga trafikantët. Mendohet që lënda narkotike do të ngarkohen në një mjet lundrues dhe do të trafikohen në drejtim të Italisë. Kjo është sasia më e madhe sekuestruar për këtë vit në një operacion të vetëm nga policia e qarkut të Vlorës.